Pasioni, puna dhe talenti për pikturën ka bërë që ende pa mbushur 14 vjeç të prezantoi punimet e saj më të mira në një ekspozitë enkas për të e çelur në klubin e artit dhe të kulturës Sigal në Durrës. Quhet Biona Balla, nxënëse e klasës së 8 në shkollën 9-vjeçare Marie Kaçulini, e cila u prezantua me këtë ekspozitë me rreth 30 punime kryesisht peizazhe, natyrë të qetë, portrete e kompozime të punuara në akrilik. Janë gati 30 punime të punuar me akrilik, disa për të janë kompozime ose portrete. Kam edhe kopje nga piktorët e mdhej, Simonia dhe Van Gogu, peizazhe nga natyra, edhe këta. Piktura është pasion juaj? Po, ne kam shumë pasion pikturën dhe më pëlqen shumë. Shpresoj që të vazhdoj dhe më vonë. Me punime tepër dinjitoze të sjella në këtë ekspozitë, talenti i Bionës është evident dhe i dukshëm, aq më tepër kur mendon se është vetëm në hapat e para të pikturës. Ka arritur që për një vit e pak muaj të bëj 30 punime, të arrija shumë bukur edhe duket si piktore vërtet. Unë mendoj se në të ardhmen nga Biona do shih një punë akoma më të bukur. Veç pasionit dhe talentit të vetë Bionës në pikturë, pjesë e këtij suksesi të saj në këtë ekspozitë pa dyshim që është edhe puna e bërë nga mësuesja, piktoria e njohur Dursake, Shpresa Beqiraj.